Apo un tatim të bukurie? Të puna tatim të shumë është interesant historia me mu. A pa pagun, hiqë ti, po jo. Jo, po, pikrisht është po kry, lidhët me tatimin. Harova, bravo. Natyrisht që tatim duhet me pagu, sepse na i detyrohemi shtetit, edhe si në kretë botën, paguhet tatimin. Para një 10 vite, 12 vite. Ti më doko që në një mirë, për të vesë a pagun tatim. Për momentin, unë nuk paguj tatim, se nuk këm këndu që sa asë në dasma, asë në hegje. O kry. Momentin që filloj me... Me këndu, natërësht që i dëtyrom shtetit. Hajtë para dhe 12 vjetë e shkoda është të me thonë? Para një dhe 12 vjetë, afërsisht, po më vjen një thirje prej administratës statimore. Ty? Po. Dhe kur po e hapi letrën, po e shot dykun dheri në 70.000 euro. Edhe më... Ti këshin pas quat atyja? Po. 70.000 euro. Jo, të shkru me dhe me këbërç. Okej. Edhe, fasha, është e mundun. Besa më dullën ata sytë e Tomi Gjerit, nëse dhe një filmi vizatimor. Hajë, cilë, se s'me besojnë, cilë sy, me kërkesën e publiku, cilë sy të dullën, qysh? Edhe po bisedo, bardhja atëher ishte halon në Zvicër, edhe po diskutoj, po thëmë, a, kjo është një gabim, o, që ka pëndodhë? A kuptën se ato aktivitetet nuk më nëshmi majti më shef, ajo është mëse publike. Po shka zga që ka pe paguja të 70 mishë edhe të pohaj. Po shkojnë administratën tatimore të ahat të hershme, që nuk e di, nuk ja u dija se emrat asë nuk e njifësha. Edhe po më thojnë të shukë të mardhë me bisedu për punën e asaj shume që po më duket maramense, edhe në basë shkavit i një bazu me këtë shumë kaqë të madhe. Faktet, po na kemi faktet, tha e kemi një dosje. Hajde. Ta shmira, mëj me po unë atë dosje, që më ndihë me po qka pëndodhë aty më rënda. Natyrisht, në atë ko, ishte një femër, përveç që nuk dike me mu përgjizhë në pytje, e nuk dike me bo dhe punën e vetë, e majke atë dosjen me gjelozi, sepse ajo dosja ishtë thotë. Dheri sa më insistova, thasht, lutëm, hape dosjen, unë du mi po... Kuj këm marrë ato pare? Faktet, kuj këm marrë ato pare. Edhe doli që ndosit s'ka kur gjo. Thashe, në basë shkafit. E pa Adelin, thas, dyqysh, tha, kur t'i pam ato klikimet, ka nga atëherë shka, që ka qenë edhe fitusja, edhe në basë të klikimeve, adin që thoi një fjallë përbëllë, me tahmin që aty, edhe kanë qitë. Edhe ajo doli që ishte mase false, isha rëndit me disa këngëtarë, që gjdo ditë, Më stëmë zdo ditë, po zdo 3-4 të ndit, kishin dasma. Edhe natërës që ajo ra nuj, sepse unë u angazhoa, ndi me njerëz, edhe me u marrë me atë punë, këm dalë edhe në televizion, i kemi deklaru, jemi pastru një vanyre. I bojnë do gjana, do veprime, pa baza, pa fakte, edhe plus asaj që mas shumë ti dhimke që nuk e dike asë punën, e... Kurse e gëzonat atë post punë aty? Oni dhe ta manë tipik Kosovë. Po dhe tipik, para 12 vjetë. Ta shone nuk e di që është funksionan, po në momentin që filloj me, në më thonë, me këndu ose me qenë prezente në për koncertin, natërës që ne jemi barë që shtetit. Tatimi, pagesa tatimit, është denim që jetu punu mirë. Është e vërtet. A nëse i ikë tatimit, mëse i bëtë denim, Dënojnë që ajo është datim që si e të punu mirë. A kuptove? Po, absolut. Që se ka si lëshbje me shtetin.